Jam tu shkue në Ferizaj. E kum pos me dron tu i çu do dru. Zastovën, kur dolën me djol, dy milici kishitën, e na nalën. Ja lypën lejen, djoli ja dha, tha, zhdrypi, ai me shku në stanicë. Po thash, në rregull jem, farsën, tha ec. Kur shkuva aty, dy milicanina, dy knina, ai komandiri aty unsht. Tha, ti më më kallzu për shka pe bon kapuqin shtremt në qiton, du më më kallzu. Nuk kallzon, tha. Lkurën të kam të qitë. A, thash ti munësh, i pasë knina dy milicë, edhe knina dy, edhe ata qjertë atje në stanicë, edhe ti komandir mund me bo shka dush. Unë e mas pari tash për të kallzoj. Me konë tash këtë kapuqin, këtë kryt e rrumullak, herë shkon një hera ne, u jëm konë tu çu do dru n'Ferizaj, ti, po thu pse knina, nina, jo, jo, kallzo për shka. Unë e thash që tërsan s'di. Veç jau ka bo milicisë, kapne në podrum qenë. Jëm çu, kur dolëm shkollë, po më thet një milic. Tha ty ben kanë shumë më të bon kurgjo. Pse s'kanë, po s'kishna bon kurgjo unë. Kur zhdrypa poshtë, ai zëvendësi tina, tha, bjema lejen e njoftimit. Ja qita, tha, Për shka tha ti kitë kapuqi të bojë kështu? Po tash unë e bojë shqiptor jam. E mu shkruti, tha hec, apet ki me ortu në podrum, tha, tha e din mirë, tha ti, se di na për shka jetë të e bojë qëta. Nuk, unë tash nuk e di. Ju pe ditni, kur dëni, unë këtu jam. Kur të kini qef, unë jam tu punu tash për familje teme, kesh tu çu do dru me dron, ju në keni nolë, lejen e krejt i kim të unat. Lëshu zullumin nuk lonë këtë sytë me qelë. Sytë, në punë të unë, po nuk lonë ke me punu. Sot, me pas konë qitë kohë unë sot e lirë që shumë. Ja. Po, që a e ku u konë qashtu. Edhe kemi rrnu. Te sot. Sot, unë po çuditna. Desh qoj në shkollë, desh ku dush, ju që s'din. Po edukat nuk kanë të shkollës ato që e vrën. Më në peninja ato që bënë për mi ata mësu se sane. Rrugën me rritë rrugën. Po i shteti ko këtë ndurë. Nuk o lozën për për ditë më që ndë më thot ato në i kemi, që i kemi sanët.